Ndërkohë Berisha deklarat nga Selia e Podës. Sot beteja u zhvillua në salën e parlamentit nga deputetët tanë, të cilët denoncuan dhe denuan para shqiptarve shkelmim në kushtetutës me urdhër të krim kryeministrit apo krim ministrit Edi Rama, ta që i kështu më shkurt se shkon gjata jo krim kryeministrit, krim ministr Edi Rama, t'ja heqim atë krye, t'a zëndësojmë me krim se e meriton, ka krye krime monstruoze, antikushtetuese, ka tentue të shkatroj opozitën e vendit dhe pluralizmin, si kundër, i ka rekrutuar me korupcion vendit të madh, partnerit ton kryesor, kryezbuluesin, në një akt më anti-amerikan, më anti-prendimor, më anti-NATO në tërë ekzistencën e shtetit shqiptar. Ky akt dhe mbrojtja që po i bën pseudo majoranca tregon se kemi të bëjmë me një forcë politike që kthehet në origjinë, me një forcë politike anti-prendimore, me një forcë politike dhe me një krim ministër që mbron me çdo çmim dhe kusht pushtetin e tij dhe interesat e Putinit, të Kremlinit dhe Putinit të vogël në Beograd. Pra, këto janë motivet madhore të kësaj proteste e cila do vazhdoj gjerë në largimin përfundimtar të krim ministrit Edi Rama. Zoti Berisha, ditën e djeshme dhe mundësisht tjeni korrekt, mos e quni më kryeministër, se s'mund të quhet kryeministër njëri i cili paguën vrasës me pagesë kryezbuluesin e botës kundër opozitës, nuk mund të quhet kryeministër, po vetëm kryeministër njëri që i rekruton partnerit ton më kryesor, kryezbuluesin e saj. Në këtë kontekst, ju takon ju medjave të formsoni vokabularin politik të ri të cilin meriton Edi Rama. Pra, harrojeni atë dhe do ta quajmë thjesht krim ministër. Zoti Berisha, ditën e djeshme aleati juaj kryesor Ilir Meta është thirrur në spak për të dhënë dëshmi, po themi, lidhur me çështjen Çes Dia. Keni një koment? Shkapi i partisë është seksioni i Partisë Socialiste, juridik i Partisë Socialiste. Këtë nuk ka njeri që nuk e ka marrë vesh gjërë sot. Dhe merrni ju tani për një moment. Është krye një veprimtari e papar në shekull, mafioze, nga Edi Rama, këshilltari i tij personal Dorian Duçka, miku i tij dhe po këshilltari i tij Agron Neza, të cilët kanë dhënë një rishfet, një njeriu, një post më kryesor në botë për sigurinë, për të hetuar Partinë Demokratike. Pra, kjo mjafton, po të kishte integritetin më minimal një nga ata prokuror për t'i hapë çështje dhe për t'i vendosë hekurat në durë. S'është vetëm kjo, akti i tij që sillet në i fut thik pas shpinë partnerit ton kryesor strategjik Enver Hoxha, po të ngrihej nga varri, do ta shpallte Edi Ramën, heroin e popullit shqiptar, për aktin e tij, sa atë kishte si po. Kështu që ky njeri pra kryen një akt më anti-amerikan se askush tjetër në Europë. Askush, ku e dim, kush e dim? Dhe spak hesht para gjitha këtyre. Spak hesht në një kohë kur abazhur dhe muret
e restoranteve të Tiranës, nga një recept në tjetrin, dëshmojnë dhe flasin për gjobat që dy lejtnantët e Edi Rams, Dorian Duçka dhe Agron Neza, të drejtuar nga Mek Gonikal, vendosnin ndaj biznesmenve shqiptar. Tu tregoju një skena në për dhe emra restorantës, por nuk duhet se ka aspektin komerciale dhe nuk dihet i dëmtoj apo i ndimoj dhe nuk jam në që të hy në biznes dhe tyre, dhe vetëm kjo me mpengon, se po të themu që në këtë restorant ka ndodhë këtu, në këtë sal ka hotel ka ndodhë kjo, në këtë për bribing, për rishfetim, atër, pra, SPAC nuk heton, nuk existon, existon, urdo, të kush, të Partia Socialiste, ti pa disun, po shkohet, për ke mos të thuj këtë fjallë tani, si mund pa disun Partia Socialiste, krim ministrin të Partia Socialiste, atër në shtruar në një me Partia Socialiste, urdoni. Zoti Berisha, në lidhje, nëse majmë të mirë qën, do me thonë, lobimin e Ramës me Gonikal që kytë lobon të kundër Partisë Demokratike në atër kohë, në krytë të PD-së ka qënë Zoti Basha. Pra i bje që ju personalisht, por dhe mbështetit tua, i keni ra në qafë kod, nështë a Zotit Basha në lidhe me akuzat si pengi Ramës? Në fakt, mor mik, Lulzim Bash i ka ra në qafë vetja e ti. Këtë ta dini nga unë. Se si që poshtroj dhe shkelmoja i vetën, nuk ka bërë njëri në 32 vite në politikën shqiptare. Dhe t'jesh i bindur që një qenje racionale që ka arsye, nuk e bën kur atë që bërë ai. Dhe në këtë aspekt, po themu ty sot, Edi Ramën, Lulzim Bashën, me Gonigalin me Fustan, nuk i ndanë asgjë nga njëri tjetëri. Janë një, kur të themun të janë një. Ju e përlemrua të Olambalën dhe Krye Ministri Rama për një vendim të parë caktuar si pas jusht. Po e shfalli bala sot. Në rast se vendimi do tjetë ashtu si kundë. Personale kanë bërë ata dy. Sepse a i tregoj që ka ndërhyrë një gjukatë. Zotë Berisha, nëse vendimi do tjetë ashtu si kundë rju thoni i para shikuar. Është revolucion. Jo, shiko. Edhe njërë, jurutëm, e them me haptas këtu. Proteste e tremarsit nuk ka lidhje me vendimin e gjukatës. Dhe ne nuk dojnë e vetës kur që një trup prej tre vetash të ta bëjmë objekt. Jo. Ka lidhje strikt me Edi Ramën, me të gjithë vojtjet, vjedhjet, dhunimet që i ka bërë shqiptarve shoqërisë, me të gjithë shkelmimin e interesave të qytetarve, menoj unë të gjithë spektrin, të gjitha shtresave, të rive, a e dini ju që nga 937.000 si pas Eurostatit të dhënat fundit, që janë largue nga viti 2014 gjersot në hapsire në Shengenit, 78%, 80% janë nën moshën 32 vjeç. I kurinja. Ky vend nuk ka rini. Ky vend një njeri shkatroj të ardhmen e këti vendi. Njeri që urren këte kom, një antishqiptar si ky nuk ka parë në njëherë historia. Ndaj dhe kjo është protesta. Njeri cili vetë shtrohet si, mos më me forë me prishgojnë tani, në darka 10.000 dolarës, kurse tjertë jetojnë me një ose dy vakte në ditë dhe ato i marrin me listë në vend në ti. Një njeri cili vendos bordet e etërve të ti dhe thot janë të dobishme. Dhe me këto rritë shmimet sa donë për të marrë nga gjepat qyetarve në malla që blejnë. Një njeri i cili grabiti me klanin e ti
me klanin e ti. Pasurin numër një publike të shqiptarëve portit e Durrësit. Njëri i cili i vodhi shqiptarët në mënyrë të tmerrshme një lloj si tanardje të vdekurit dhe të plagosur në Vatrelo gjatë Covidit. Një njëri i cili nuk mendon asgjë tjetër vetëm pasurimin e familjes së tij. A e dini ju si është bërë një fangu, bagjanaku i tij është bërë bosi i tendrave digitale në Shqipëri. A e dini që edhe thjeshtra, pa mund ta pyesni pak atë ministrin e kulturës, po si ka mundësi t'i jap tenderin kompanisë ku punon thjeshtra e Edi Rams? Pa ekziston një ligj konflikti interesit, mor zotëria, apo jo? A lejohet që fëmit, anturazhi i kryeministrit, po të mos jetë kryeministër, të fitojnë tendra në qeveri? Shko e pyeteni pak atë ministrën e kulturës, me çfarë morali, me çfarë tag religjor i jep thjeshtrës Edi Rams tendrat? Ajo kompani për definicion përjashtohet nga tenderi. Përjashtohet nga tenderi, s'mund të marrë pjesë. Njëri i cili Olsin e ka si peshkaqenin më të rrezikshëm. A u kujtohet ju kur ju vërsul spitals Olsi? A u kujtohet ju apo jo? A doni, i nxirri nga arkivat ju udhëtimet e Olsit në Kinë? I nxirrni nga arkivat ju kur Olsi mori spitalin për ta ndërtuar me një kompani që merrej me azilin e të moshuarve në Kinë? Ju kujtohet? Dhe mediat kineze hapi me titull vllau i madh i kryeministrit shqiptar këto ato. Dhe Edi Rama qëndronte mrapa, ishte mrapa ti. Pra, njeri që nuk njef. Po si u bë Abi Bank krye banka e vendit, më thoni, a dini ju pse iken banka tjera? Iken se u bë banka e Lindës, se Linda na u zgjodh në bord, dhe pastaj, hajde merru banka tjera, me tha. Falimentuan ose u shiten njëra mas tjetrës bankat. Pra, Edi Rama, keni kusure, në kuptimin që i nxirrni nga arkivat të gjitha këto, i nxirrni, bëjani fish se janë të vërteta, nuk i shpikni. Shqiptarve do t'ja thoni gjitha këto. Këta e njërës pa shpirt, këta e një qenje pa shpirt. Ju keni e rion velin. Vendtaks arsimin ku nështim me kushtetutën. Pa mundët njëriu, a mundët njëri të vejt taks arsimin, ko kur arsimin Shqipëri është falas? Mundët sepse paratit ndanë me Edi Ramën. Kaqë. E diri ju, do mësoni shumë gjëra rrugës, do dalin. Tek djekësit, mizor ka qenë Edi Rama në diktimin për firmos të tjertë. Miru pafshim. Vazhdoj. Ishte kjo deklarat radhës për mediat e kreut Partisë Demokratike Sali Berisha me njëherë pas përfundimit protestës sotme në këtë të ente që përkoj me mbajtjen e seancës parlamentare. Publicitet këthejmë pas pak.